telefon tjerë do e thon. Absolutisht. Me atë me filanin e ka. Jo, mos se nuk e kam me filanin. E, mos më tregon amikun timu e njohun atë. Është një aventurë. E bukur është pavarësisht. Jo, është një aventurë jo e mirë që të kërkosh në libra artistik emra konkret. Natyrisht. Shkon mendja mos kishe pun. Natyrisht, kjo është krejt normale që të shkojmë me gjithkujt. Shkon mendja. Edhe unë kur lexoj librat e kolegëve. Ora në fund mënyrë shkrimtar atë pun ka. Sepse në fund fundit, qofse pavarësisht se letërsia krijon një realitet krejt të veçantë, realitetin letrar, në fund të fundit ajo të kujton realitetin e përditshëm. Dhe duhet ta kujtoj këtë realitet përditshëm, pavarësisht me çfarë qëllimi shkruhet një libër. Kjo për sa i përket librit që ka mbi një javë 10 ditë duke disa që ka dalë. Diçka atje. Na të kohë. Unë se mendoja që do më pyesish për librin. Po se më kujtua, se po të thonin ndjen, në fakt, më thon drejtën. Po shkruan Ramu Abeti. Mirë bë. Se kështu Ramu Abeti. Tema për sot në fakt që ne kemi 197 që flasim, është nëse do mundeshe në kohën e pensionit, do zgjidhje, pra nëse do kishe leka, nëse do kishe mundësi, një shtëpi në fshat, apo një shtëpi, le të themi, në 40 në qytet. Kjo është pak temë, Allah Mao Zedun, do më thëmë, po që në fakt, kur e mendon, nuk është thelbi ku do jetojë në fshat apo qytet. Qartë. Thelbi është për çka ke nevojë. Normal, shiko. Se ka njëherë njerëzit, e kërkon një gjë, po pa pas nevojë. Po, dëgjoj, pyetja është shumë interesante, por unë mendoj që është edhe komplekse. Sigurisht, se cili ka të në atë pyetjen tuaj, nëse do mundeshe, ndoshta ke parasysh nëse do kishe mundësi ekonomike. Ekonomike, por, edhe nerva mu. Por, unë mendoj se është pak më e gjërë, se përmisht do merresh vesh me grua, no? do t'jetë ministri brendshëm i shtëpisë, ministri brendshëm. Por ministri brendshëm edhe jashtëm bashkë. Bashkë edhe jashtëm. Do pyesish fëmijët, se duan të kontaktojnë për ditë. Do pyesish nipat dhe mbesat, sepse kur u largosh, megjithëse tani mi se bie në fund ja im nga gjyshi i fshatit. Megjithëse tani kemi nipat edhe jashtë shtetit të tjerë. Po pra është një kompleks, sepse në të vërtetë për të jetuar thjesht për të jetuar në fshat është bukur. Po jeta e fshatit nuk është ajo që e jetojnë turistët. Ajo që ne kemi parë te filmi apo të aratisurit nga rrëmuja e qytetit. Ora, po ne jeta e fshatit është tepër e vështirë. Ja tani ne këtu jemi për bukurinë në këtë autobus me. Po, ai dëgjoj. Dhe nuk na bie shi, sepse dikur thoshte e me madhe me dek të gjata të mbron nga shiu dhe nga papa. Ta një shë autobusi. Po, është autobusi. Po në fshatë ama... Mendoj e mirë. Mendoj e mirë. Jeta e fshatit ka vështërsit e veta. Ka edhe bukurin e ti, po nuk është romantike si që përshkruajnë në disa... Duhet me në që me këmë tokë. Absolutisht me këmë tokë. Jo, disa mendoj. Ore një fatkesi. Ja ka i halë, Robi. I ratë fikët. Ka një prind që ka në moshë qikë. Do një ndim të shpejtë. Më kupton apo jo? Qarë. Në fund të fundit, në qytet, ke një derë për balë që i pje. Absolutisht, po. E njëfë se njëfë skaranci. Përsheu në një nga skenat e romanit që 10 gram derë që ju përmendet, tregohet për një grua, për një shtatë zanitër të vështirë, të cilën e bartin fshatarët në dy listela dhe në qilimin e nusëris, 9 orë për ta quar në spitalin e... Vlahtar. Dhe fëmia, gruaja vdes, fëmia lind, dhe prindit gjyshin më shumë asaj vajzës i ve emrin Vaje. Vaje, pa. Po ndërkohë nuk e lejojnë që të tregoj, kur i shkojnë për ngushëllim, nuk lejohet që të flasë për arsyen e vdekjes. E mora vesh. Pse, sepse autoritetet e fshatit, kooperativës, i thonë jo, po folëm ne sepse ka vdekur kjo grua, prishet imazhi i shtetit. Edhe tani është çik kjo apo çik më i butë? Jo, tani është më shumë më duket. Pse? Sepse gjithë lufta, imazhi propagandistike, imazhi për imazh. Droni. Dhe pikrisht kjo është tema fakt edhe romanit, që si të rregullojmë imazhin. Dhe ky personazh im gjen atë mënyrën që të shes atë pluhurin e nderit ose pluhurin e imazhit. Dhe pa ma dje kritikojnë dhe thotë, po pritë mon, thotë, si ka, pse më kritikojnë i mon? Pa, të e kam. Me një nusë kogja të bënë të pafajshëm, pa. Me një rëfim prifti të bënë të pafajshëm. Edhe unë me një
gram der, me lëngë gram. Mini gram, dhe ma dje, ma dje kalën nga ta uh-huh. që plenë edhe ka një kilogram. Po, ta kënë rezervë, ta kënë deri rezervë. Sa bu, e, sa bu, ta fusë deri në bankë. Po, pra, po. Se, shtohet deri. Zdo e fusë të kjo bankë, do e fusë e tjetra e se ka përqinë më të lartë nderit. Dorsta e bukur. Dorsta unë edhe ti. Ku shkon fantazia? Dorsta unë edhe ti nuk e di, po mund të ketë të ekzistojnë këto lloj bankash. Sot. Bankë nderit? Ma merr mend se po po në mos bankë nderit televizioni. Dalin njerëzit atje në televizion, paraqiten si burra të mirë, pa. Si puna e mirë. Mirë që në një farë mënyrë ekranit janë bankat e nderit. Shumë e bukur është kjo. Besoj që ti vet ke miq apo të afërm që jetojnë në fshat apo jo? Absolutisht kam shumë. Ja, i keni çik zili herë mas here? I kam herë mas here dhe atëherë kur e ndjej që gota e zilis po mbushet plot, i hipi makinës edhe shkoj në fshat. Edhe kemi në shishe se dia. Shkoj në fshat të hapem venën atë. Në rastet veçanta absolutisht nuk ka vit që nuk shkoj, nuk ka kalojnë disa muaj dhe shkoj. Lëviz. Natyrisht lëviz në shumë fshatra, po kryesisht lëviz edhe në fshatin tim. Shkoj edhe në përfshatrat ku dikur kam qenë deputet, si sidomos në fshatrat e Sulovës. Sulova, në Sulovën e poshtme, ku kam qenë... Sulova mos ka qenë fshat Ballisës dikur? Jo. Apo e kanë të rojon? Jo. E kanë të rojon? Më falë, Starova. Starova. Pa, ne, e kanë të rojon. E di nga kanë të rojon nga që Kamil Buxheli. Ma dje, është një që... Përshigrati... Qepë përshigrati një fund? Kanë qenë më të njohër, si këshu. Edhe, problemi e shumë shkoj të takoj miqë të mi, malëm, takoj miqë, kam edhe nga ta miqë që nuk jetojnë më, po takoj fëmi të tyre. Përshem, unë kam shumë miqësi me familjen e një mikutim, Aliut, Ali Kamami, kishte një jetë shumë interesante, një njeri respektuar dhe vdiq në valle. Po martonte... Nuk është metafor kjo? Jo, absolutisht. Po martonte një... A ishte një valltari i përkryer, u mundua shumë të më mësoj edhe mua dyshen e Sulovës, e kërceja unë, po... e marve. Dhe nga gzimi, a i gjatë gjithë kohës kërceju në dasmën e nipit. Probleme zemrën, dhe? I pushoj zemrën. Oh. Pra, kjo... Ka qenë tip emotiv. Ishte një fatkeqësi, por është edhe një ke e bukur nga kjo botë ti kishtë duke përcyrë valle. E bukur është? Ja, dore me metaforë. Pra metaforë. Ndërkohë, në fshatin tim, në zonën tim e të Gorës, unë shkoj në rastet ndryshme familjarë. Marrësh. Për Shëngjerë shkoj gjdo vit. Shëngjerë gjako është? Ma dje... Afër. Jo. Është dita e Shëngjergjit, festa e Shëngjergjit. Apo festa e Shëngjergjit, po. Festa e Shëngjergjit, në fshatin tim festohet 5 dit. Qarë thua? Po, 5 dit, dita e parë quhet dita e luleve, dhe fëmit dalin të mbledhin lulet e parat pranverës, dhe me ato lahe. Po. Pastaj është dita e barishteve që mblidhen barishtet. Se, bëjnë të rritet? Absolutisht sot e kësaj dite. Dhe rriti më i bukur i kësaj është rriti i ditës së katërt, kur djemt, kjo është një rit shekullor dhe vazhdo sot. Është pagan, besoj, fest pagane, kam përshtypjen apo jo? Po, ka, po, në këtë rit, qa bëjnë djemë të fshatë? Djemë, zakonisht, në fshatin tim, në gjithë gorën, martesat bëjnë me dashuri, jo me mbleserira. Në qartë. Dhe në atë dit, djemë të fshatit kanë një gardë të quditshme, cili prej tyre do presë shelgun më të madhë për të vënë të porta e të dashurës së vet. E të dashurës që ka, apo që do ai? Që ka. Që ka, sepse janë marrëvesh që më përpara me këmbim tufa lule, por në ditën e Shëngjergjit bëhet kjo. Dhe unë mendoja që ky rit do të jetë harruar. Dhe këtë Shëngjergj, këtë vit, shkova në fshat, më kërkoj përkthyesja e romanit tim, Vajzat e Mjekut, në spanjisht, dhe ajo, nga që ishte dashuruar, si duket me ato që të regoja unë roman, do të më qosh në gorë, në fshatin tënë. Edhe tha dua të shkoj atje që të pi ujin në qesmën Topilo, se është një qesme e famshme, dhe të shoh rritet e Shëngjergjit. Dhe midis tjerëve më pyet, ore, më gjej në i djalë të ri, ta pyes a ka vënë shelgun të dashë. Vazhdon, po. Dhe ne gjetëm një djalë, edhe thirëm, hajde këtu i themë, ore, i ke vënë shelgë të dashurës të sotë? Po, tha,
po sa sa e ke po e ke taman po e ke në qire se tjere tjere dhe taman pytja shumë e drejtë si në kohën e moderne dhe i një zirë celularin e kishte filmua ua dhe ua, ajo e pa shelbën të filmuar dhe u habit dhe u thoshte gjithë mi qa kruje vebre Moselini pra vazhdojnë Moselini ta mbyll në jetën pa ardhur të shihni fshatrat e Gorës. I dashur, nëse do kishe mundësi, do jetoje në fshat apo në qytet? Shiko, apo më ka jeti? Me situatën familjare që kam, unë duhet jetoj në qytet. Por, për fshatin më merë mali. Por gjithmonë të thash edhe në fillim. Nuk është si duket. Ja, i kryst të thash edhe në fillim. Për në shemë, unë isha një ditë në Shishtavec. Në Kukës. Ka pas kulota aty, që kërë e vebra. Unë jam nga një fshat i Shishtavecit. Oh. Fshat i im që o të Borja, po Shishtavecit ka qenë qendër e lokalitetit. Dhe atje takova në mëngjes, se unë shkova në mëngjes heret, sepse heret në mëngjes atë dit zhvilloj gara e kuajve, që është një tradit e Gorës. Gara... E kam dëgjuar pëse vazhdo në koma? Kuajt që vinë nga gjithë fshatrat, ma dje dhe nga fshatrat e Kosovës, dhe aji që organizon garën e kuajve zakonisht në Dasma, po edhe në ditë tjera, kur vinë emigrantë. Nuk vëjtë fjallë për pistë hipizmi? Jo, jo, është një... Pjek, nga këtu dhe riktu. është një fushë e vogël, e shishtë... Një qartë. Bile këshu i thonë. E kanë si rritë. Dhe është një rrugë e mirë dhe... Atu i bëjtë. Pisen kuajt, me lodra, me curle, tjere, tjere. Dhe, takoj, ish ambasadore në BES në Shqipëri, Romana Vlauti. Tani ma? Kar prapë? Jo, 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 atere, kur ishte dhe ajo kështë fjetur vë një hotel, janë dy hotele turistik atje, dhe tha është një, si kalove, dhe, po është një mrepulli, tha, po të mendoja të ndërtoj në një shpi në Shqipëri, do e ndërtoja pikrish këtu, i tha është... Po të e bëm, më dush. Ti, madje, madje, i lash letësira unë, ti vendose se t'japim... Da e mandjen, po. T'japim edhe tokë falës. T'ja regulojmë. E me gjitha të në fund i thash, Romana, jeta në Gorë dhe në gjitho fshatë të Shqipërisë dhe jashtë Shqipërisë, nuk është ajo e një natë turistikë. E, pra.